Analisti Kreshnik Spahiu thot se kandidatët e Partisë Demokratike për zgjedhjet vendore të 14 majit me kryetar të komanduar Enkeleda Libeën janë tërhequr sepse kanë frikë kryeministrin Sali Berisha. Spahiu shprehet se ata kandidat nuk guxojnë të përballen me Berishën. Unë mendoj që këtu nuk aludoj të them që Sali Berisha ka kërcënuar apo ka shantazhuar kandidatët, por në subkonsciencën e tyre ata nuk guxojnë të dalin kundër Berishës. Kjo është arsyeja sepse të gjithë kandidatët e Ali Beajit tërhiqen. Në konkluzionin tjetër kanë parasysh që kundërshtarët e Sali Berishës në Partinë Demokratike nuk po tregojnë një vizion ndryshe nga Sali Berisha, thekson ai.